Sot un jam këtu edhe në emër të qytetarëve të Tetovës, shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, të shpreh ushtrimet e mia për gjithë dashamirët e librit, dashamirët e veprës së këtij shkrimtari me përmasa botërore dhe për të shprehur edhe thimbjen më të thellë të humbjes së një qytetari të Tetovës, qytetari nderi të cilin kemi pasur më shumë nder ne që ta kemi si të tillë. Por sot Tetova humb një qytetar të saj, një qytetar të cilin do ta vlerësoj përjetësisht dhe besojmë që Ismail Kadare do të mbetet shkrimtari i cili padrejtisht ju mohua të jetë, më thonë, çmimi Nobel për letërsi, po besoj që çmimin e letërsisë botërore ja dhanë lexuesit e tij. Duhet më besoni se nuk e kam lehtë të flas për para jush, jo se nuk di të them fjalë nga më të ndërlikurat që mund të gjenden në botë, sepse kam atë mjeshtrinë e fjalës, por sepse qastet të tila janë shumë të ralla në jetën e një shkrimtari, të jetë për para lexuesve të një prej qyteteve të pa fundme të botës iliro-shqiptare.